Shiu Haroi, poésie Ngalida Butipapai. Shiu Haroi to Preket. Nuk reshti, nuk pushoi as në zhabat nga qieli. Shiura, huruzua, u lëndua, haroi të vi, sepse rritu varën kutë mbi qati, ashtu si perçekuesh në galop, me ngjyrë gri. Sot shiu duke i sfilitur, nuk fjeti, mekur nga kacjavjerja e një pjergulle, mbi mjegull. Aja roj se kush ishte, se e prisnin me mall, me sytë lartë, apo vjen, a do bjerë. Ha, shiu, si kur ta dinte. Kur nuk do pushonte, do binte ashtu pa undjerë. Do binde pa dashur, as pak që era e martë ta shtypte, ta rëmbente si umbrell, si një balon aty ku se prisnin. Ashtu gjithë duf të shfrynte, pa undjerë.